Like a cat that toys with its prey before dealing the lethal blow, the Albanian communist regime liked to inflict psychological cruelty on its victims before destroying them completely. Once they identified an enemy, they would use every tool at their disposal to crush their spirit, break down their strength, and render them helpless before condemning them to death or a life of imprisonment. This demonstrates not only the thoughtless physical brutality executed by the regime, but it shows that they were cold and calculating as well. We will hear a story that's not just tragic, but that describes the emotional torture inflicted upon ordinary people. But before we begin, I want to ask you a question. Would you condemn yourself to death to protect someone else? Zotjestrit, përshëndetje. Përshëndetje. Jemi këtu për të folur për historinë e gjyshit tuaj, Elez Rust Islami. Do na flisni pak për gjyshin? Elez Rust Islami është gjyshi im. Unë jam nipi i bija Agimit, djali i Elezit, i madhi. Ai ka lindur me datën 21 i pari 1913. Ka lindur në një familje të mesme, punëtore, me prona të trashëguar. Ai ka pas një lidhje shoqërore dhe ka qenë njëri që i apasionuar për dijen, për të pas kulturë dhe dije. Nga Qipuka nuk ka pas mundësi atëherë që të ketë shkollë. Ka ikë dhe ka studiu në Shkodër, ku ka pas shumë shokë. Vetëm prifti, që ka qenë në Këqiri, i thërë në këtë një fshat i afër, ka ditë me lecu se a kishë më rogë për shkodë i Itali. Edhe ky, që ka ditë me lecu në Pukë. Duke qenë një njëri me ato kapacitete shkollore që kanë qenë atëherë, pra një njëri që ka pa, ka vulltu, ka shiku, ka jetu me njerëz në kolektive të ndryshme edhe në shkollë që ka marrë qytetërim edhe atje se shkollë është si djep i kulturës, po thuj se dhe për Shqiprinë, një vetëm për atë. A i erdi dhe vazhdej edhe nërtej jetën e ti, pra bashkjetej me fshatartë edhe ato që ka pas afer me kumaritën e të tonë, bashkjetej, kretë normalisht me ta, ndërtoj punën e vetë, mbi gjitha ato dije që kishte, edhe me besën e burrit që kishte me këta njerëz, këta e besu. Erdi puna më sejnë në vitin 1923, fillun të kryoheshin celulat e para komuniste, rinore në Shkodër, një nërto të shikasjen edhe ky atje, edhe me frynën që kur do të vindot, do të rinkandet Shqipëria, do të bëhet, erdhe dhe filloi të bërthon me ndërtu edhe në Pukë, me disa që i kishe njerëz të besueshëm, dhe kur organizu për luftën nacionale shqiptare, në Pukë, ky bashkë me këta e zgjodhën si kryetar i këshillit antifashist për Pukën. Para se të vemi të ajo pjesë e historisë, më thuaj pak për familjen. Familja e ti thash ishte një familje e mesme, punëtore, me pasuri të trashëguar, kryesisht ishte bujësi dhe blegtari, sepse nuk kishte asnjë lloj tjetër në fjalë. Ka qenë një kollaçhane, ka qenë edhe një kafe të rinë, s'ka pas tjetër, pra për të zhvillu. Aty të që ajo martu me gjyqen të nën Fatimin e Thymland. Ka qenë e zonës gjyqen? Është prej rape këtu afer, një shati lufës, thënë të shi, kër është bërë lukta e rapes për Pukën. Edhe ajë të rashive lindën Agimi, Baria, Enveri, Shabani, Serveti dhe Alit. Gjashtë fëmijë. Duke qenë që ky vetë kishte studiu, edhe kishte, jo me thonë të që të përthëm se baza intelektuale një anë tjetër, po ishte më i ngritur se këtë tjerë, se këtë tjerë, dhe në kohën që erdhi dhe mi gjeni hapi shkollën, ky ishte gjithmonë interesum, vetëm që të fëmijë të morin shkollë. Pra i futi ka qenë shkollën të sipër, i qëj në të partë në shkollë. 1924,
të shpia ku ju e vizitut, mund të molla ka qenë qadra dhe spitali partizan, për rrethin e pus. Pra, e kishtë nërtu vetë. Mas i marë i lufta, kjo e pas e kush e mori situatën në dorë, e mori në ta që si shumë kënë kur burra, e mori në disa spiuna që më thonë, të asaj kohë i bërë komunista edhe unë nuk kam luftu, thot, për këtë punë. Unë kam luftu për një ideal tjetër. Ideali jonë ka qenë që të qlirat Shqipëria edhe të nërtojt një shtetë që të njofin pronën, njofin njëriut, njofin identitetin njëriut, karakterin njëriut, po të merën për kom gjitha këto për... Për farin dodi gjyshit? Nga shëqëria, që kishtë në Shkodër, që të ashtë më parë, këj mërej një kontrat shtetërore drush për malin të tërbunit. E në të aktivizoj shumë njerës për të bo, sa atëherë gjithë mund gjithë ishim me sopata, me këmese, me fjallë. Nuk kishtë tjetër, edhe aty punoj shumë mirë, furnizoj me dru Bukën edhe Shkodrën, asë kontratë sa ka pasë, por edhe aty doli shumë mirë gjyqi, e lezi, në shpinët ti i vjenë një misafir, edhe thretë të dera, o e zjetë i zëtë i shpisë, a pretë misafir. Rusta, i adhi e lezi, ka thënë adhi një pyrë. Edhe ky që ka thirë, dhe e të borët, ka qenë i shpisë këllë bitë mirasë. Këshit afer që këshin le, në dashajsi, i natë sepse kjo edhe punëtor, edhe pasuri, edhe shëqërije, një anë tjetra, kanë ardhe kanë rëpërtu. Se ka qenë i lushë qytet, ka qenë të shumë do barave kanë qenë, edhe në moment, gjithë forësat e policisë kanë rëthu shpinë. Aty dhe që ka të thirë, o rust islami, në zirë i njerës që i kje jashtë, edhe në moment e kanë marrë versin e jeni të rrëthu. Këto kanë pas tunelit për më ratë dhe i më prurë, dhe ka shpia. Janë futë aty dhe kanë shku, kanë ranë prurë bashkë të ty. Nuk e dërzunat të shpisë këtë bitë miraks, a i ikon familjën e ti se u futë bregut të jena, ka qelëza edhe ikon për i balë, kjo i ikon doli në marë. Në momentin që të shri ato, dëshit, që e pa që kjo delë do li kuna partijës punës, i sotën njivin e vetë Zenelit, kryetar dhege këtu, ka që një dhege vjetër këtu, për një mujë. E sotën edhe i thëtë të shi, ti do të arrestosh Dajë. Ka që një nga kuar me këtë mision. Arrestu, po, do të arrestosh Dajën, ose do të abidhish që të dërza Dajë, sepse kjo i ku u largu nga këtë komunista. Zenel Qoba, i thot Dajë, thot hajë dërzotët, se tu thot nuk ka njeri që mund të prekin me dorë ty. Ja mundsh, kryetari dhejës. Në momentin që ky dërzotët dhe i shkon në ditë timri, i shkon në zyrë një pitlet, shefit, ose kryetari dhejës në qështë atërët, i hapin alarm, se ka qenë shumë e poshë si sistem, i hapin alarm që në fush laj, kanë arë diversantët, edhe ky dësh, ishe i detyru me shku sepse ishte kryetar e Dekësit kryet atyre me një gazë për se njëshë. I thot Dajë, thot, po të mjullë të derën, se s'ka punë kushë, në zyre teme dhe të rishë, sobën e kënezë, unë dhe ike se ka dhënë kushtin lufte atje për kanar diversantët. Nërko, kur ka shku atje, kuj ka pas njëzit me vete pri Tirane që ka nartë për me e vra, edhe kuj është e vra më më shmine, pa mërësisa shpallë dhe shmurë, e kanë vërra mas shpinë e Zenelin, në momentin që ata kanë vërra dhe kanë putë vërra më tu, atëherë kanë arrestu gjyshin. Kjo ishte në vitin? Kjo ka qenë në vitin 28. Në këtë moment është, kjo arrestu. Edhe në gjatë kohë si arrestu, ka thënë poshtë partia komuniste, poshtë të në rëvojtë. Kjo ta është të shilë shpallë armik i partijës dhe i popullit, kulak për pronat që kishte, edhe për deficit që mërë dhe dru, që se kisha asin deficit, edhe arrestu në dhe që unë, por nuk u bë gjyqë, që të merë është vesë sa vjetë dhe nuk i njëri, nuk u bë gjyqë sepse s'kishin sepse me bë gjyqë. E morën, e që unë burë, e kanë që unë Tiranë, pri Tiranë, në Shkodër, pri Shkodër, Tiranë, pri Tiranë, e kanë arrestu dhe lënë në Kavajmë, të burgu i Kavajmë.
Aty të që sot e kësaj dite, ne nuk gjejmë asnjë vendim gjykate përse dhe kur dhe sa është dënuar gjyshi. Si e mori vesh familja që gjyshi kishte vdekur? Jetima Qingelen, ishte baba, ishte më i madhi, ishte 13 vjeç, afër 13 vjeç. Ky vend mrapa plus si mendimin aty në shokëve të vet që ka pas për shkodër, e gjenë adresën dhe shkojnë në Kavaj edhe takohen në teatrin. I dhe i thot, mu më kanë nalu, për nuk e dipë se më kanë nalu, më kanë arrestu, për nuk e dipë se më kanë arrestu. Letat i kam kërët në rrejnë, se gjithashtu të thoshu për që mjërë dhe tru si ka dalë në vizit pas i herë. Edhe të shojtë kur dalin gjyqi, kur të bëhet kjo, kur të bëhet e përfundimisht kjo që të dilë të në gjyqë. Që të ushqime, familia asë sa mundësi sa kishin, po në përmjet ti idealis e tjetë dhe s'kishtë në shpi, që të ushqimet, në një kohë që kalun 2 vjetë, 3 vjetë, i vazhdojtë që të ushqimet, më zemë, ma në fundë, ku ka shku në 53 shim, të akën, në në ti të shumë nuk përcaktojnë dhe data, kur ka shku baba me një qip, që ishte bo gjysha, me mishë të zi, edhe me vuk, vjami siber, që mos mu prishë, s'kishë fikë vretë që ka posa të herë, me ka qumë pri puke në Kavaj, plus është që me tje ka qumë dhe qipin me mishë për shpi. Jo të gjarë, për që mund, i ka thënë dhe shë, që mund të qenë aty në, i ka thënë e i gardiani, ka thënë, kënë, kuj të ja qenë dhe kuj këketi, e lezrusë, për nuk është, ka vdekë, ka kodhë, ka vdekë. Po, nuk kam kënë për animoj, ka përshqim, po i orë, ka kodhë, si ka vdekë. Ku e kënë varoskë, si kënë varoskë, me kartë. Nuk të qenë. Qa ndodhi ta ma me familjen basi? Familja, më zhena, nga... Basi ku arrestua gjyshë. Po, nga... Mos më shtetja një fjallë e pushtetit dhe ndorë, edhe që ndorë normal. Gjyshë ka qenë shumë i su të dhaj. I thotë, ju të shi do t'jetëni. Sepse, aji Indiri a i ka dhek, ju do t'jetoni me forca tuja, me djesën tuj, do t'keni dignitetin tuj, do t'jeni me karakteret, do t'jeni ato që duhet me qenë. Erdi puna i kolektivizoni, janë se konstru 700 kokë, kokë bati, dhe i dele lopë që kretë që i ka pasë me kuaje, me të tamë. Plus pronët. Plus pronët kretë. Ja kanë se konstru, edhe mërën me ndashi edhe dhomën e gjumit, që ka pasë gjyshi, e kanë morë edhe e kanë shi. Shekat me djatë kanë morë e kanë shi. Pra gjithë të gjë e kanë qënë dzerë. Nënë nga pra kësa e trusnije, këto nuk kanë pasë që me bo vetëm për me mbjetu. Ka që kanë pasë? Edhe shtëpin në Mosgaboj u sekustrua dhe ju në ty njerës të tjerë. Kanë pru njerës të tjerë me... Për që mu të s'kishe edhe jo sekustrua, për kishe 8 dhoma për që mu të shpia, kënë mjetu në 2 dhoma, 6 dhoma ka fotë njërës tjerë, jo kjo është infermerë, jo kjo është mësuse, jo kjo është mësuse, jo kjo parasysh, me dhunë. Jo me dëshirë, po me dhunë. Me gjitha ta, ata kanë qëllu shumë njërës të mirë, kanë komuniku shumë njërë me njënë tjetër, kanë shku shumë njërë dhe pavërështi se kush ishim ne, që na bënë ata, na bënë i partia. Ju më thate dhe rastin tuaj që kishit arritur të shkonit në... të fitonit shkonit në lartë, sepse në infermerë kishit shpëtuar po, vëmendjes strukturave për një farkohet? Unë të shëmë thonë për para për vlajnë tim për mëllë, Hidajetin, ka marru teknikumin në Tiran, e ka marru gjitha dhjetë. Ky ka qenë gjitha dhjetë, edhe i ka thonë, ti nuk do të bëzosh më, 5 vete ka ndalë me gjitha dhjetë, ty bursën do të apim për inxinjerën dhe timi, do të apim direk nga shkollë. Edhe e ka marrë direk nga shkollë. Ka shku më se kena për vitin e dytë, duar për vitri në autobus, e ka marrë vesh një përsen të në punë, edhe ka shku direkt të këndjeri partijisë, e ka raportu dhe kanë shku të fillë dhe kanë përrashtu nga universitet. Identik më ka nërë dhe mu, po mu së më lanë një vetë, po më lanë një mujë e pak. Më kam pasu i të basketbol, me ekipin e tërbunit, pa mërështë se isha i prajë, në shkohë, një që do të disuturës, me datën 13 të torë, të vitit 1982 ka ardhë në Rezvata, ishë sekretari i dytë i Komitetit Partisë Punës, të zyra ka të tretë, edhe ka hy ka taku rektore, ka thirë rektore, më thonë, ikë,
e i preashtuar e shkulla, sepse nuk e edhe i e kolak për i t'i plegur. Në kam preashtuar me këtë t'i fjallë për shkulla. Identik, edhe me tjerë t'i fjallë, edhe me modat e mi, ose me kushit me cikat, edhe me djem të ajs, ose t'halave, edhe të tanë kira e pas, vetëm detyra jonë ka qenë ne me mësu, mësjet mirë, edhe me i bërë venë vetës në shëqëri, me dhonë atë kontribut, atë ku t'dim dhe ku mund është me edhonë. Shala, ditë më të mirë a vinë, të shpë këti për fmi të tërë, se nësë... Ju keni bërë kërkime pas 90-ës? Unë kam bërë... Për gjyshin tuaj, për të ditur se qëfar ka ndodhur... Po, kja është me vetë. Unë kam bërë kërkime me babën të. Ka në shku gjitha nejmi, fjallë për thujë se... Kina hynë Tiran, kina shku në kam thënë ndërtë. Kina hynë komplet... Po, kina hynë komplet lumit ndërmësit, kina taku Blesa i ka vdek të ashtë, një baram ndroqi, në atë kohë ka qenë 93 vjeç. Edhe ajë në aqoj se këtu kanë prurë dhe kanë vra të Burgosë. Por normal që ne nuk gjetën, aty u gjetën, u bënë analizat edhe i do një dy tjerë. Okay. Edhe i ato shumë mirë që u gjetën. Kena ikë, kena kërku në Kavaj. Kena kam shku mëse e të mori me grobë. Edhe aty. Nuk e kena atyshë. Kena bëtë gjithë të lejtë dëmoshë, vetëm që të kishim eshet ati i njërim. Se kena të pasë riskat kun me gjithë. Më të reguat një historiku, kishë të vajtur të arkiva të kërkonit me babajin të uaj? Nga... Qepi që kishë baba, jo se kishë nga i diskamësët, se nështë një gjahë madhe që të marrë statu që një për një politikë. Po qepi që kishë me e marrë, i fjallë me kënë, aj që im kanë në shku për 50 vjetë, në shku të arshiva në Tiranë. Kishe njërës tjerë në rralë, në mes të aty në gjarë me ka qenë edhe Gjergji Sholla, ish kryetari i komitetit ekzotirë në Pukë, nga Korça, ka ne 6 vjetë e gjithë kryetari komitetit në Pukë. A i mori status një për një mërë politikë, edhe ne nuk morë. Pse nuk morëm, se kur hymë në atje në nëzori në arshiva, e Lezrusta ka një Bzenel Qope ndeshmur, ka Dri Qope ndeshmur, ka qenë kryetar e këshimit në një fashis nacional që imtarë për punkën. E shumë e shumë titujt të tjerë, shumë si nuk i ta kanë statusit për një një politik. Qoste do të mund të atakoni gjyshit, qëfar do të pyesnit? Cilat ka qenë aspiratat e ti për familjen e ti, për të ardhmen? Unë... I kuriozitet që do këshit ju? Unë bas të gojëdhanave, edhe të familjes, po edhe të tjerëve, se jem nështë njëri që kam qefë me një gjuhë këta gajdona, edhe ndihem shumë krenar, sepse më kanë thënë ka pas një vizion për Pukën, për të nërtu ashtu si që ka ditë dhe ka desht aji, po jo si që u e bënë Kolkozët, se Kolkozët është në kooperativet, si që bënë i partija e punës. Pra ka pas një drejtim tjetër i përmjetan Pukës, i Pukë turistika ose i Pukë bujarë ose i pukë me hanë, me sokake, me njënë, me tjetëra, për jo, a i të rritim që mori. Sepse a i ka qenë shumë vizionarë, si që më kanë tonë tjetë, sonës. Këna mërë të okët gjithë qyteti, për 83% një qytetit, është në tokët e gjyshit të. Edhe ne jena e vetë me familje, të thuj se në gjithë veri ju, që nuk i kena tërkit kujtë në derë, mi thonë ikë, sepse je në tokët time. Zonja Sadije, ju jeni mbesa e Lezit, vajza e vajzës, dhe ju i keni përjetuar kushtet e familjes e gjyshit tuaj pas arrestimit dhe ekzekutimit ti, keni përjetuar vetë se keni jetuar qysh në moshë shumë të vogël në familjen. Po. Na flisni pak si ishte jeta juaj në edhe e familjes. Jetosh një familje e madhe për 30 antarësh ka qenë një mrekulli, por me vujtje që kanë përjetuar ta, ka qenë edhe një shumë e madhe. Kam pas 4 doj, dhe ata kam pas vetëm nënën ti me motër. Dhe kanë bërë një jetë, sa shteti i ka shkelë, po Zotë ju ka dhënë dorën, ju ka dhënë mendjen dhe dijen. Dojë vetëmi, kur nuk e harroj vitin 1976, kur e këthynë djallin dhe eske shkolla. Kur nuk të harroj, asë 81, kur teshen ti internon një dojtë e mi. Në vitin 1981, dajët e mi, i hoqen për gjithë nga puna, për një farë kohë. Më isha shumë e bogëllim dhe djeqe.
Cila ishte arsyeja që u dha në atë kohë për heqjen nga puna? Atë e dinte vetëm shteti. Asnjë arsye. Asnjë arsye nuk ishte. Atë e dinte vetëm dojagim me nanën e vetë. Se me asë kam nuk bënin muhabet këtë dy. Nuk ishin besim kun. Se aqë i rëpt ka qenë i sistem. Sa më nënin se edhe një fëmi mund të spionojnë. Biles pat, në djesë pas dhe aja gim, pat pa vdekja kam të rëgu. E më i bi, kam kujtu se s'ke më rritë, për ti pas e pas halë shumë. E që atëherë unë më bërtë shumë sekrete. Ishit në vigilantës gjithë kohës? Gjithë kohës. Imaginot, hishin qunat nga shkolla. Ne, qërë faj kishim, ne ishim prejese pa fajshme në fëmit. Edhe në shkollë neve, mu, më kanë thënë të jenë besa kolakot. Pa më tjertë, ashtu kemi vujtë gjithë jetën, edhe me demokracinë, por vujtjet e tona, unë jam krenuar si jam mesa e Lezërust, dhe pse nuk e njafë, se ka njëftas nëna ime, një dorë kujtë nëna ime të koka, kur kanë lërgur, thotë babën nga buka, kanë që më kanë taku me babën, vetë më dorë ledha ti më thë smojmen, të shimë gjeno të rritit një foshni, mos të mërinë me në babën e vetë, sa dhe më shmashtë. Nga që keni dëgjuar për gjyshin? Kam dëgju se kanë... Ka diçka që do doni të t'i thonit apo t'a pyesni një kuriozitet? Po. Duhet e djetë vërtetën e ti. Unë jam krenarë si jam mesa ti, thashat i herë. Një gjami e ka dhuruj baba i gjyshit tim. Ku është në kodrët hanit, quaj. Gjamin tjetër kanë dhuruj dojt njipat e ti. Duke qenë dhe dojt gjamë. Atëko, ja kjo që është të përbalë. Jam krenarë për komunitetin. Ama jam krenarë për gjithë, për bujarin, mikëpritjen, burnin dhe besin që e kanë dhanë, se kur nuk kanë prejtë kanë besë. Po të kishin prejtë në besë. Sëllë të një, e Lezërusa dhe është të gjallë. Po ka qeni besës dhe sot nuk i tjetë e është atë se ku ka.